edhe kryetari i komunës, falinderit shumë bebe. Se ju i njerëz të mi gjithë, ju i një atës si më keni votue, edhe unë jam ai si dhe të maj premtimet. Kam fillu ti maj premtimet, po kam pas pushtetin e PD-s, edhe s'kam pas investime. Po, me 23 qershor, dhe fitoj e partia socialiste binshëm, edhe këtu dhe të kjetë super investime. Dhe të falenderej gjithë kandidat dhe partia socialiste, dhe të falenderej të madhin Buja Qamili, si po mërë pjesë të në kashinon, se ne po eftilojmë fushatën me dasëm, me muzikë e me ahenë, kërsa dhe da vilojnë Mark i Vol. Dhe bjenë, ne po vilojmë me muzikë me Buja Qamilin, kërsa dhe da të cilin Mark i Volin me Salibri Shërmërna. Unë dhe t'je majse dhe para fushate, dhe t'hap rrugën e preshjeve, dhe t'hap gjitha rrugët si lidhen me fshatën. Dhe t'nëresh tre urat, urën e Shpërdoz, urën e Fëjlec, edhe t'kashinonit të poshtë. Para fushate, dhe t'i majtë të përmtime. Unë jam ajtë si kam luftu korupcionin, nuk jam trem. Trem janë ato si kanë tjek makinen, janë marrë me, nuk janë burra ato. Ate janë burra cakë. Por nuk kam frikë. Nuk kam frikë kërkush. Unë nuk kam frikë të përkëra poplin tim. E fshatarët e mi. Se unë jam ajtë person si kam denancu dhe denancu edhe kur tjetë partia socialiste. Edhe këta në që ose nuk dhe të bajnë preptimin, unë i deklaroj se asfalti dhe të vje rëshen kashinor në kohë rekode. Në që ose këta nuk dhe të asilin, unë para 6 mujë mund dhe t'jap të rëshen. Ju falendere gjithë edhe nuk dhe t'higim se dhe t'rejmë të se zgora atë bomisha që e birë të tonë edhe bëjmë ahen. Me këndume, për dashime re Orë diqka shku e këmëndume, e minë se sape A thua qka shqeprimin, qka do t'jetë e mshe Një një për e mërtyta, pra të dush, të dush e mërë Ti ma pare, se dhe frush, nga nga nga